Përshëndetje. Kemi, mund të themi, lajme të mira përsa i përket turizmit. E parë, mënyra se si ju po punoni dhe tek pritshmëritë, më pas do t'i shohim së bashku kushtet që do t'i vendosen, jo vetëm për Shëngjinin, por për gjithë vijën bregdetare Shqipëri. Po, ne kemi fillu përgatitjet tona, kuptohet me pak vënesë parasysh të stopimit të gjërave në pandemi. Por tashmë kemi filluar të mendojmë seriozisht se ne do kemi sezon veror, ndoshta edhe me kushte, ndoshta edhe pa kushte, ngelet për të pa. Para një muaj e gjysmë nuk bëhej fjalë për sezon, tani ka filluar të artikulohet se do ketë. Më vonë besoj se masa do vinë duke liruar në varësi të ecurisë së pandemisë, kuptohet. Unë shpresoj që muaji maj dhe qershor të jetë dhe cikli i fundit që të identifikimit personave me pandemi, shpresoj. Nëse kjo do ndodhë, atëherë besoj se do ketë një lirim masash akoma Jemi, Zotin Dreu, ne jemi në fillim të majit, ju përmendët dhe qershorin. Di diçka më shumë se ne të paktën presim ose dhe turistët presim që të mbyllet gjithçka në maj dhe në qershor të kthehemi në normalitet. Ju që ndoshta flisni me autoritetet, keni një informacion më shumë që do të na marri Covidi edhe nga qershori? Jo, që masat do të lirohen që në maj Tetëm, kuptohet. po, me 18 maj kemi një hapje. Sa kushte, po unë mendoj për një fazë tjetër të fundit të hapjes në korrik, në fund që shohet në korrik që do lirohen në qoftë se situata do shkojë në trendin e duhur, në eliminimin e identifikimit persona me Covid që është mundur, sepse si që shikojmë ditë të fundit kurba ka rënë Po, dhe vazhdo 8 raste të njëjtë. kishim sot. Dhe unë mendoj se do kemi. Ne nuk kemi pse mos përgatitemi për një sezon, nuk kemi pse mos marrim masat tona dhe ne Sigurisht. kemi filluar në Shëngjin do të aplikohet një strategji komplet tjetër i këtë verë, ku në themelin e saj do jetë pasërtia. Ajo që nuk do të tolerohet dhe do jetë fokusi ose sfida jonë do jetë pasërtia. Ne do të realizojmë patjetër një pasërti model. Pastaj, bashkë me operatorët turistik, ne jemi edhe në biseda për të kryu një skem turizmi edhe me masa lehtësuese për sa i përket çmimeve, për sa i përket akomodimit në hotele, pra, që të krijojmë edhe ne një farë kusht lehtësues që sezoni të mos jetë një sezon Po. i cili synon vetëm të prodhoi, si themi, financat, të mbush financat aty, po të jetë një sezon ku të marrin pjesë gjithë dhe të jetë më i hapur për pjesëmarrjen e Deri tani. Jemi, Kosovës. po, deri tani jemi në kushtet, të pak nësa ka thënë ministri në intervjisë që unë pata dhe që përpoqja zbuloja diçka më shumë, jemi në kuadrë të një turizmi cili do tjetë pra rajonal, do tjetë toksor. Që do të thotë, ne sërish do të presim ato turistët cilët bëjnë pjesën e Luane, që do të thotë janë turistët nga Kosova, shqiptarët e Kosovës, të cilët ndoshta mund të qarkullojnë më shumë para, sikurse edhe tregu brendshëm do të jetë shumë i rëndësishëm për të johur mes jugut, mes Shëngjinit, mes Velipojës. Gjithatë, zoti Ndreu, sa të përgatitur janë dhe sa e pranojnë faktin që po shkojmë drejt disa paketave, të pakën tur operatorët që unë kam intervistuar, më ka thënë që ne do të ofrojmë çmime më të lira që të jemi të konkurues. Por jesë vërtetë, Shëngjini ka qenë i shtrenjtë, vjet par vjet, në këto 3 vitet e fundit, pushime luksi quheshin në Shëngjin, ndoshta ecin edhe me investimet që janë bërë atje. Do të ndryshojë diçka, ju po diskutoni me këto biznese që të përfitojnë dhe të mos rënohen, por janë të gatshëm të ofrojnë çmime më të lira, sikurse është dhe trendi. Po, sigurisht, gjithë interesi i operatorëve turistikë është të ketë pjesëmarrje, të ketë turizëm normal. Pastaj problemi i çmimeve është i diskutueshëm dhe është i pranuar që mund të shikohet. Pathëm biseda me disa prej këtyre operatorëve turistikë që kemi ne në Shëngjin. Nuk mendoj se Shëngjini ka qenë rasti më i shtrejtë në Shqipëri. Ne kemi disa skenar, kemi edhe turizëm më të lirë, kemi
gjitha llojet e turizmit të mpleksur në tale, në shëngjin, në rand të hedhurn. Pra, shëngjini pra që të një plazh shumë atraktiv, sidomos për shtetet si Kosovar, por edhe për vetë klientelën brenda Shqipërisë. Dhe ne, si vjetë, me cilësin ne do të bëjmë akoma më atraktive. Unë mendoj se skema e vendosjes së gjërave në plazhin Shëngjini si vjetë do të jetë komplet tjetër dhe pastërtia do të jetë komplet tjetër. Ju thash, ne kemi fillu dhe po punojmë për një shëditore të re në zonën e bukur të Kunës, po punojmë për riparimin e trotuareve, për rehabilitimin e disa lulishteve, për ndryshimin e koshave të mbeturinave, të cilat do jenë komplet të rinovuara, do ketë një sistem tjetër të menaxhimit të mbeteve, ku në disa zona koshat do hiqen, dhe do ketë një orar të përcaktuar kur operatorët do nxjerrin mbeturinat dhe do të merren më një herë duke mos lënë asnjë gjurmë të shfaqet syre sikur që ka ndodhur. Desinfektim? Do të jemi me desinfektim? Do ketë desinfektim sigurisht, do ketë punim të rërës se ne do e bëjmë shumë shpejt, komplet do punohet, do ketë dizavit, pra do jenë disa dhe gjitha masat e nevojshme që i ka hije një turizmi, i ka hije një turizmi normal. Po, zëtë ndrejo, po, kjo është ajo se çfarë po bëni ju si bashki, dhe që sigur që është për të vlerësuar, por vetë bizneset nga komunikimet që ju keni patur, a janë të gatshëm për të vënë ato desinfektuset që besoj do të jenë domosdoshëm, mos paraqyjojmë dhe mos flasim paraprakisht, në urim që zhduket sa më shpejt Covid, po aktualisht jemi ende në kushtet mes bashkëtesës së Covidit me të bërit turizëm në vendin tonë. Pra, vetë janë të interesuar, për shembull, ka një draft i cili është bërë publik nga Ministria e Turizmit. Shikon ti në një lloj angazhimi i cili pra shkon dhe në këtë aspekt se duhet në mënyrë të domosdoshme që të jenë të updateuar dhe me informacionet. Unë akoma nuk e njoh, nuk e kam pa draft. Mirë do ishte që draftet nëse dalin nga ministrit dalin edhe duke marrë mendimin e bashkive. Edhe sugjerimet tona. Ne jemi në kontakt me operatorët turistik në Shëngjin kuptohet, po jemi në kontakt edhe me operatorët turistik të Kosovës. Mendojmë se për pas 15 maj të bëjmë një takim me disa operatorë turistik dhe një disa përfaqësues të mediave, të paktën bisedë me ambasadorin ton në Kosovë. Kemi rakorduar që në Shëngjin të bëhet një takim ku të jetë edhe ministri, të ftojmë edhe ministrin e turizmit dhe të shikojmë realisht bashkë me operatorët turistik të Shëngjinit, të shikojmë se si afrojmë ne dhe cilat janë rëndësitë e reja e pandemisë. Pra, për momentin unë draftin nuk e kam parë, do ta shikoj, sepse nuk na ka ardhur. Dhe do ta shikoj. Fitit a priori për distanca, sa persona do të qëndrojnë në çadër, jo më shumë se dy persona pra në një çadër. Janë disa detaje të cilat pra dalin her pas here, por që ndoshta nuk janë konkretizuar. Por që presim dhe do të shohim se si do të sillet Covid dhe çfarë do të prodhojë më pas ministria dhe biznesi përballë, i përfaqësuesit e biznesit. Draftet nuk kanë dalë akoma, por draftet janë të është si problemi i masave që vjen më i shtrënguar, pastaj fillojnë lirohen dhe unë mendoj në dhe jam i bindur se në varësi të situatës dhe të thurisë pandemisë dhe të numrit personave të do të thonë të sëmur që do dalin në procesin, unë mendoj se do binë drejt zeros. Ne do përshtasim dhe masat dhe mënyrën pastaj se nëse bëjmë fjalë për shkakun për zero të sëmur, atëherë ne nuk kemi pse marrim masa drastike. As më tepër që po të marrim rastin e Lezhës, Lezhë pakën 4 javë që nuk ka zero raste. Dhe du t'i shtojmë edhe një aspekt tjetër, deti, rëra, jodi, kripa, janë element dizinfektues, pra që ndikojnë temperatura, si pakën si pas gjithë këtyre mjekve që farthojnë, janë arsye për të mëndu se vetë Bregdeti është një zonë ku është edhe procesi dizinfektimit është natyral. Mirë, zëndreu, ndoshta
Përveç detit dhe rërës, po mendoni në takimin që ju do të keni, që thatë pra edhe në, me Kosovë, se duke si kur po i paraprini për sithur sa më shumë turiste, kjo është puna ju edhe është në fakt për të vlerësuar, po do të proni diçka tjetër përveç detit rërës, që është jetë e gastronomisë, qëfar mund të vizitojnë tjetër në Lezhë, do t'jenë gjithat përmbledhura në një paket, apo është çështje interesi, çfar thonë ekspertët që ju keni konsultuar, apo e kanë rezauruar shqiptarët e Kosovës, pra pjesën historike, dhe mbetet vetëm tek turizmi i atyre 2-3 muajve? Unë kam qenë prezent në dy mediat Kosovës, në radio televizorin e Prishtinës, kam qenë në TK dhe në të Dugagjini, të TV Dugagjini, në një emision nga më të ndjekurit, Termal Pandurit, dhe kam fol për turizmin dhe për perspektiven e pasës së një turizmi. Kuptohet se interesi i atyre ka qenë shumë i madh. Lezhë është fenomen për sa i përket kombinimit gjërave që vijnë edhe për shkak të territorit, edhe për shkak të disa zhvillimeve të tjera. Mos harrojmë se në Lezhë gjen det, gjen lagun, gjen fush, gjen kodër, gjen mal, gjen lum. Ka një zhvillim fantastik të kulinarisë, çka nuk e ka, po themi, as kusht tjetër si Lezhë. Një alternim fantastik mes guzhinës së detit, çka e ka nxjerr Lezhën në plan të parë, të paktën në frekuentim në fundjava gjatë gjithë vitit, por edhe të një farë turizmi malor që vjen me historinë e mrizit zanave, disa restoranteve të tjera, Oazi, Ylli i Dritës, Sani i Lekës, e një grupë restoranteve të cilët kanë bërë boom në një zonë tjetër dhe kanë dhënë charm. Lezhës është pjesa historike, Lezhës që është fantastike, është Kalaja, është vendvarrimi i Skënderbeut, janë kisha të ndryshme, kisha Baldrenit, kisha e Kalmetit, e tjera tjera, pra që është kisha e Planës, janë shumë e shumë objekte tjera historike që mund të vizitohen. Pra Lezhë është një vend me një dinamik të jashtëzakonshme dhe me një mundësi turizmi të jashtëzakonshëm. Dhe në fakt po japim një lloj kontributi në këtë aspekt, unë do ta kem situar, në fakt do të përpiqem që ti marr kryetarët e bashkive në intervista për të kuptuar dhe për t'i dhënë disi zemër, sepse kjo çështja e intervistave që ne zhvillojmë apo e turizmit lidhet shumë edhe me ndjesitë që ne perceptojmë. Nëse ne të gjithë jemi pesimistë, atëherë do të shpenzojmë më pak edhe për turizëm. Po fakti që po punohet, ju e përmendët që keni po bëni një pedonale, po punoni, por përse biznesi është disi më i kursyer, zoti Ndra? Unë kam patur, kam parë pra komunikimet që bëhen nga ekspertët e turizmit, i kanë ato investime disi më me pikatore, ndjehet dhe nga komunikimet që ju keni, kur flasë për investime, jo investimet madhore, por për kujdesi, elementë të cilët vinë në shtetë, sepse hotelet janë ngritur të shmë, por duan disa elementë për që në konkurues. Po, për momentin ka një parashtetje të realist në këtë kohë pandemie, edhe operatorët turistik nuk din skenarin se çfarë do të ndodhe, me lehtësimin e masave kanë filluar të kuptojnë se duhet të lëvizin dhe ata, sikur për lëvizin ne, pushteti lokal, ajo që do jetë e sigurt, mendoj se ne si pushtet lokal edhe në bashkëpunim me operatorët, ne do punojmë që të japim një turizëm cilësor. Kjo është detyra jonë që të bëjmë. Nëse ne do arrim një turizëm cilësor, duhet të pastaj do të presim normalisht dhe rezultat dhe pjesëmarrje. Pra, është natyrshme që të ketë një farë stepje dhe të ketë një farë si më thonë, paqartësie në ato që do ndodhin nesër, megjithse ujërat po vinë duke u qartësuar dhe duke u qartësuar ujërat, duke u liru masat, duke e parë në proces se situata po shkon mirë, atëherë është krejt normal që edhe angazhimi i operatorëve turistik për krijimin e ambienteve, për përmirësimin e ambienteve që ato kanë, ose të tjerave të reja, edhe puna e pushtetit lokal do jetë në nivelin e duar dhe do tjetë shtuar, pra do ketë ecje më shpejt dhe mendoj se po e bëjnë, po e mendojnë gjithë dhe po e bëjnë. Nëse ka pas një farë stepje, kjo stepje po vjen duke u
sfumu dhe po shkon drejt... Dhe urem kemi një situatë optimiste. Ndërko, a mund të flasim dot me shifra, zotin Dreu, përsa i përket turistëve që kanë vizituar pra Shëngjinin dhe jo vetëm, ato atrakcion që ju përmendët gjatë viteve, si ka qenë trendin në këto dy vitet e fundit dhe në gjykimin tënd, sa përqind ne presim që të frekuentohemi, ose çfarë ne, sa përqind të turizëve mund të marim qoftë edhe nga Kosova, i keni bërë këto për llogaritje qoftë edhe për afërsisht, ndoshta është nxituar, por thjesht për krijuar një lloj logjike. Është herë për të kalkuluar përqindje. Shëngjini ka ardhur cilësisht duke rrit çdo nga vitin në vit, që themi realist, ka pas edhe investime të cilat i kanë dhënë më shumë ritëm turizmit në zonën e Ranës Hedhur, në Shëngjin, në Tale dhe vazhdon të ecë me ritme të kënaqshme. Ajo ku do ndërhyjmë ne seriozisht është në kurimin e disa ambienteve publike ku në thelb do jetë pastërtia dhe disa përmirësime të ndryshme të infrastrukturës, të cilat janë të domosdoshme për momentin. Po ju them se në një projekt që ne do të kemi në proces, do e nxjerrim shumë shpejt, ne do bëjmë një plan total të transformimit të Shëngjinit duke ndërhyrë në zonën e vjetër të Shëngjinit dhe në gjithë zonat e plazhit, të rrugëve, të ndërmjetëve dhe të lulishteve, të parqeve, të parkingjeve etj. Për ta kthyer realisht Shëngjinin në një atraksion. Por nga ana tjetër mos harrojmë se jemi edhe në pragun e fillimit të rrugës Shëngjin-Velipoj, Milot Baldre. Jemi në pragun e përfundimit të studimit që mendohet ta kthej Talën në një zonë elit, plazh elit, po edhe të Ranës Hedhur. Pra jemi në përfundim të një studimi që Ministria e Turizmit tashmë e ka në proces nëpërmjet një kontraktori i cili po e përpunon dhe në fund do diskutohen. Dhe pra gjithë zona është në vëmendjen e qeverisë, është në vëmendjen e pushtetit lokal dhe gjithë ministrisë turizmi dhe gjithë bashkë ne do e transformojmë shumë shpejt gjithë zonën në një nga zonat më të mira në Shqipëri, ashtu siç është në fakt, por që duhet i do shtuar edhe infrastruktura dhe cilësia. Pra, ne nuk mund të përcaktojmë sot se sa do jetë, por mendoj se në Lezhë, në Shëngjin, në Tale, në Tiranë e Hedhur do gjejnë çdo ditë më shumë përmirësim, cilësi më të mirë, shërbim më të mirë dhe gjithçka ato kërkojnë duke alternuar thash me resurset e tjera. Është e qartë. Zëndre, si e keni situatën me personat që janë në nevojë për ta mbyllur këtë shpëtitje fundit? Flas këtu sipas pandemisë, angazhimi vazhdon për t'u ardhur në ndihmë, pavarësisht se keni 3 javë pushim nga Covid dhe kështu qoftë në fakt edhe për Lezhën. Por si po asistohen, a keni problematika të tilla, po vijoni të shohni ushqim atje ku ka nevojë? Bashkia e Lezhës bashkë me biznesin, me shoqata të ndryshme, me institucionet ka shpërndar 3000, më fal 6300 pako deri më sot. Pra janë trajtuar pa diskutim pothuajse gjithë familjet që kanë pas nevojë dhe kanë qenë në vështirësi. Tashmë ka një situatë tjetër e cila vjen duke u shtensionuar sepse shumica e bizneseve kanë filluar punë, shumica e njerëzve kanë dalë në punë, shumica e punojësve kanë marrë pagën e luftës që i themi ne dhe janë paguar dhe natyrshëm fillon dhe lirohet sistemi i masave me ndihmave me pako ushqimore. Duke ezë duke i liru këto masa, por gjithsesi ne vazhdojmë edhe sot që flasim, kemi vazhduar te disa familje më në nevojë që kanë pasur problematikë më të madhe ta bëjmë dhe do vazhdojmë ta bëjmë edhe për ca kohë derisa situata të vinë në normalitet. Po ju them ka qenë një angazhim fantastik ku biznesi ka treguar vlera të jashtëzakonshme në mbështetjen që i ka dhënë bashkisë në të ditë. Zëndre, unë të falenderoj, uroj që të paktën kemi zhvilluar një intervistë ndryshe, duke i dhënë rëndësi pra turizmit dhe për dhënë një impuls pozitiv dhe për dhënë dhe ne ndihmën tonë si media dhe për treguar që vërtet po punohet dhe të gjithë ne në fakt të kemi optimizëm. Kështu që uroj që të kemi dhënë një kontribut dhe të falenderoj, uroj dhe punë të mbarë, të jemi sërish në komunikim për të parë situatën nga afër.